Ministri i Brendshëm Sandër Lesha zhvilloi një vizitë në Akademinë e Sigurisë, ku bashkëbisedoi me student ekselent të policisë kriminale, si dhe të nivelit bachelor. Ministri tha se po punohet në disa fronte për ta përmirësuar infrastrukturën e policisë së shtetit, por nënvizoi gjithashtu se do të kërkohet edhe më shumë integritet nga vetë punonjësit. Po ashtu, Lesha i theksoi se në muajin shkurt pritet të ngrihen njësitë e reja në policinë e shtetit kundër krimit. Shpeti do kalojmë një paketë shumë të rëndësishme ligjore kundër krimit të organizuar, e cila do të kërkojë që njësitë e policisë së shtetit të angazhohen fort. Ne do të kalojmë në një fazë, siç përmendëm më lart, një fazë të rreth luftës kundër krimit të organizuar. Dhe këtu kërkohet dituri. Pastaj kemi janë disa njësi tjera që janë në proces konstituimi dhe krijimi. Njëra është një njësi tjetër është ajo që ka të bëjë me informacionin dhe inteligjencën. Ne duam të krijojmë një njësi të specializuar e cila merret me mbledhjen, përpunimin, analizën e informacionit që policia ka në duhet të ketë në dispozicion. Pastaj të ngjashme kemi e krijuar ndërkohë njësin për kapjen e personave në kërkim, unë i them njësia K për shkurt. Asaj të ekonomisë i them E, kësaj të inteligjencës i them thjesht njësia I. Edhe kjo K-ja, pra kërkimit dhe kapjes personave, është një çështje e rëndësishme. I pranishëm ishte edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu, i cili theksoi se studentët duhet të jenë të përkushtuar ndaj punës e zbatimit të detyrave, sepse vetëm në këtë mënyrë do të bëjnë karrierë në radhët e organizatës.